premte 22 maju, një mëngjarje të rëndësishme të ditës së sotme. Kërcënohet me jetë përmes një mesazhi ministri i Brendshëm Tahiri në celular. Prokuroria nis hetimet, dyshohet se ka lidhje me familjen Gjuta. Shqipëria kërkon hetim të plot të ngjarjeve në Kumanov, pasi ato rrezikojnë integrimin e rajonit në Bashkimin Evropian. Maqedonia kundër Ramës për veto, ndërkohë që Dacic vjen sot në Tiranë për SECP. Ambasadoria e Bashkimit Evropian ka këshilluar të rinj shqiptar të përdorin votën dhe çdo mënyrë për të informuar paraprakisht për kandidatët. Marilda Kasa e ka ndjekur aktivitetin, por edhe mesazhin e ambasadores Vlahutin, cili ishte realisht ai do të na përcjell pas pak. Ilir Beqa ia lënë në dorë prokurorisë të vërtetën e skandalit të ilaçeve, ndërsa organizata botërore për shëndetësim distancohet. Pak minuta më parë në një aktivitet prezantues për kandidatin hapjen e fushatës zyrtarisht për kandidatin e Tiranës Erion Veliaj, ka reaguar për këtë çështje edhe kryeministri Rama se çfarë ka thënë ai do të na përcjell Manjola Hasan drejt për shtrejti. David Cameron parlamentaron se Britania e Madhe do të vendosë për të ardhmen në Bashkimin Evropian pas marrëveshjes së re me Unionin. Do të fillojmë me ngjarjen e ditës që do të konsiderohej e rrezikshme edhe për shkak të mesazhit kërcënues që është bërë me dije se ka mbritur në telefonin personal të ministrit të Brendshëm Semir Tahiri, gjë që ka vënë alarm policinë e Tiranës, por dhe prokurorinë e krimeve të rënda. Mesazhi mësohet se ka mbritur në telefonin e ministrit në datën 9 maj dhe përmbajtja e kërcënimit ndaj tij le të kuptohet se është dërguar nga persona që ndjehen të kërcënuar nga puna e policisë dhe e ministrit. Konkretisht, nga burime bëhet fjalë se familja Gjuta i ka akuzuar se ka vendosur lëndën shpërthyese të biznesit të babait të ministrit ndaj dhe ka reaguar me këtë mesazh. Megjithatë, këto janë vetëm fazat e para të hetimit dhe nuk ka ende informacion zyrtar dhe të sigurt. Niki materialin. Lëreni të qetë familjen Gjuta, në të kundërt do të keni pasoja. Mesazhi kërcënuesi është dërguar ministrit të Brendshëm Semir Tahiri në telefonin e tij celular në datën 9 maj. Lajmi konfirmohet nga burime pranë ministrisë së Brendshme. Prokurorët thanë se kanë në duar tekstin dhe SMS-n që ka nosë ministrin Tahiri dhe numrin e telefonit celular nga i cili është dërguar kërcënimi. Oficerët e policisë gjyqësore pohetojnë mbi autorsinë e këtij rasti. Konflikti me familjen Gjuta lindi pasi disa nga djemtë e saj u akuzuan se autor të shpërthimeve të një sasie të madhe tritori në Tiranë, si dhe në farmacinë e babait të ministrit Tahiri në datën 10 shkurt të këtij viti. Për këtë ngjarje u arrestua Ernez Gjuta, si dhe u shpallën në kërkim Vladimir Gjuta dhe nipi i tij Baftiar Bruka. Pas shpërthimeve, ministri i Brendshëm qarkullon me një mjet të blinduar, ndërsa ka shtuar masat e sigurisë. Mbrëmjen e të mërkurës dyshohet se për të njëjtën ngjarje, forcat operacionale GOC, policia e Tiranës dhe skuadra Shqiponia ka kryer një kontroll të intensivshëm në ambientet e vilës Gjuta, e cila ndodhet në rrugën e Elbasanit. Gjykata e krimeve të rënda, gati 3 muaj pas arrestimit, ka urdhëruar lirimin nga qelia të Ernez Gjutës, i afërm i të dyshuarit si organizatori i tritor vënies në farmacinë e babait të ministrit. Lirimi i Ernez Gjutës ka ardhur me kërkesë të prokurorisë, pasi nuk është arritur të gjenden prova të mjaftueshme që implikojnë atë në organizimin dhe vendosjen e tritolit në rrugën Kongresi Manastirit dhe Muhamet Gjollisha, mëngjesin e datës 10 shkurt të këtij viti. Për këtë ngjarje, vazhdojnë të qëndrojnë në qelinë në masën e sigurisë arrest me burg, shtetasit Lumian Matmutaj, Kamber Bruka, Erion Dule dhe Emirjon Gjuta. Të dy me tjetër ngjarje të orëve të pasdites, vëllai i kandidatit të Partisë Demokratike për Bashkinë e Vau të Dejës ka denoncuar një sulm me armë ndaj tij nga një efektiv i policisë së Shkodrës. Fredi Hila, vëllai i Zef Hilës, ka thënë se është sulmuar ndërsa u ftonte me automjetin e tij për këtë ngjarje. Ai thotë se ka bërë dhe denoncim pranë policisë, ndërkaq që uniformat blu të Shkodrës kanë bërë me dije se kanë nisur një hetim të plot për të zbardhur të vërtetën e kësaj ngjarje, por ende nuk ka një përfundim, ndoshta edhe për shkak se kjo ka ndodhur orët e fundit. Në lidhje me ngjarjen, megjithatë ka reaguar menjëherë politika. Fillimisht dega e Partisë Demokratike në Shkodër dhe më pas Selia Qendrore në Tiranë, duke e dënuar aktin dhe duke bërë thirrje për zbardhjen e tij të plot nga ana e agjencive lizbatuese. Gjithashtu ngjarja është dënuar edhe nga kryetari i Kuvendit Ilir Meta Kreu, Lëvizje Socialiste për Integrim, i cili po ashtu ka kërkuar zbardhjen e plot të CVT-s së kësaj ngjarjeje. Nuk kanë munguar tensionet e krijuara mes Shqipërisë, Greqisë dhe Maqedonisë ditët e fundit edhe në mbledhjen e sotme të Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal që u mbloth në Tiranë. Ministri i Jashtëm Grek Kocias dhe ai i Maqedonisë Popovski e bojkotuan takimin e drejtuar nga ministri i Jashtëm Ditmir Bushati me fokus rritjen e Bashkëpunimit Rajonal.
Bushati gjithashtu ka bërthirë se nëse situata nuk sqarohet mirë dhe nuk ka një hetim ndërkombëtar të kësaj çështje, mund të rrezikohet i gjithë integrimi në Bashkimin Evropian i këtij rajoni. Ndërsa ministri i jashtëm Dačić, edhe pse i pranishëm, duket se ka patur disa rezerva, duke u ulur për shembull i fundit në konferencë apo duke mos mbritur në orarin e duhur. Takimi vjetori i Këshillit të Bashkëpunimit të Rajonal ishte një pasqyrë ditëve jo të qeta që po jeton Ballkani së fundmi, por edhe i raporteve me ulje e ngritjes të Shqipërisë me fshinjet në Ballkan. Raportet e tensionuara me Athinën zyrtare për shkak të notës së protestës së diplomacisë sonë, por kërkimet për naftë në detin jon, rezultuan me mungesën e ministrit të jashtëm grek Nikos Kozias. Shteti Helen u përfaqësua në takim me sekretarin e përgjithshëm për çështjet europiane. Ashpërsimi i apelit të Tiranës zyrtare ndaj autoriteteve maqedonase për respektim të të drejtave të shqiptarëve në Maqedoni pas ngjarjeve në Kumanov duket se kanë çuar në mungesën e ministrit të jashtëm Nikola Popovski në Tiranë. Maqedonia gjithsesi kishte zgjedhur të përfaqësohej nga një figurë shqiptare si zëvendës kryeministri Fatmir Besimi. Serbia nuk lëvizi nga fjala e dhënë duke u përfaqësuar nga ministri i jashtëm Ivica Dačić, i cili edhe pse kishte ardhur i pari në ambientet e hotelit ku mbaj takimi, hyri i fundit në konferencë. Ai u vu në rolin e protagonistit pasi ishte i vetmi ministër që shoqëroi me truproja në konferencë, por edhe për shkak të hyrjedaljeve nga salla, që duket se erdhën si pasojë e pakënaqësisë për vendin ku e kishin pozicionuar koordinatorët e Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal. Për shkak të këtyre hyrjedaljeve, Dačić nuk arriti të dëgjonte fjalën e ministrit të jashtëm shqiptar, Ditmir Bushati, i cili vuri theksin tek nevoja për bashkëpunim rajonal. SCCP and its operational arm, RCC, share common overarching goals. Vendet antare të procesit të bashkëpunimit të Evropës juglindore dhe Këshilli i Bashkëpunimit Rajonal ndajnë të njëjtat objektiva. E para dhe më e rëndësishme janë mbështesë me antarësimin e plot në Bashkimin Evropian dhe NATO. Kjo mund të arrihet falëritjes së bashkëpunimit rajonal, promovimit të fqinjësisë së mirë dhe rritjes të stabilitetit dhe sigurisë në rajon. Por me Bushatin, Dačić u shpreh në një linjë to the development of good neighborly relations and regional cooperation. Serbia ka kontribuar për stabilitetin në rajon dhe po bën përpjekje për fqinjësi të mirë, përfshirë dhe dialogun me Prishtinën. Besoj se bashkëpunimi rajonal ngre baza për stabilitetin dhe paqen. Takimi vjetori i Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal vlerësoi se problemi më i madh i Ballkanit është papunësia dhe problemet me ekonominë, për të cilat palët janë angazhuar të bashkëpunojnë për një të ardhme më të mirë. Ngjarjet e ndodhura në Kumanov kanë shkaktuar debate në distancë midis Shkupit dhe Tiranës zyrtare. Ministri i Jashtëm i Shqipërisë, duke folur në samitin e SECP, kërkoi hetim të plot ndërkombëtar të ngjarjes, pasi do të ketë probleme për integrimin e rajonit në Bashkimin Evropian, ndërsa reagimi i kreut të diplomacisë shqiptare erdhi pasi Ministria e Jashtme e Maqedonisë dënoi qëndrimin e kryeministrit në Rama, kur përmendi dhe veton në NATO nëse nuk zbardhen mirë këto ngjarje. Ndërkohë, përpara se të juftoj të ndiqni materialin e përgatitur nga Klementina Cenkollari, ju njoftoj se në fund të këtij edicioni lajmesh, pas pak do të jetë në këtë studio i ftuar kryetari i Parlamentit të Kosovës, Kadri Veseli. Do të flasim edhe për Kumanovën, gjëra të rëndësishme. Ngjarjet e ndodhura në Kumanov kanë përplasur në deklarata Tiranën zyrtare dhe Shkupin. Duke folur në samitin e SECP, ministri i jashtëm Ditmir Bushati ka kërkuar një hetim të plot për ngjarjet e ndodhura në Kumanov, duke i konsideruar një rrezik për integrimin në rajon. We have requested and will continue to do so. Ne kemi kërkuar dhe do vazhdojmë të kërkojmë që ngjarjet në Kumanov të hetohen në mënyrë transparente dhe të plot. Sa më shpejt që kjo të bëhet, aq më parë vendet e rajonit do t'i bashkohen procesit të Berlinit. Ngjarjet e fundit në rajon kanë treguar rrezikun e procesit integrimit dhe reformat janë bazë solide për të ardhmen. Më herët, Ministria e Jashtme e Maqedonisë ka publikuar një deklarat për media, sipas të cilës dënon qëndrimin e mbajtur nga Shqipëria në lidhje me konfliktin në Kumanov, duke theksuar se blokadat nuk kontribuojnë për paqen. Të gjitha blokadat, kërcënimet për blokime dhe deklaratat për justifikime false të mungesës së mbështetjes dhe kundërshtimit të antarësimit të Republikës së Maqedonisë në NATO dhe Bashkimin Evropian, që vijnë nga jashtë, janë kundër vlerave europiane dhe nuk kontribuojnë për paqen dhe stabilitetin në rajon. Edhe më jashtëpër është treguar nën kryetari i Parlamentit të Maqedonisë dhe ish ministri i jashtëm i vendit Antonio Miloshovski, i cili përmes një statusi në Facebook e ka cilësuar deklaratën e Ramës si të dëmshme dhe të palogjikshme. Kryeministri Edi Rama nuk mund të jetë lider me vizion për rajonin, por vetëm një politikan i mesëm i cili shet populizëm patriotik për përdorim të brendshëm,
me të cilin dëmton perspektivën euroatlantike e qytetarëve të Republikës së Maqedonisë, duke përfshirë edhe shqiptarët të cilëve dëshiron t'ju imponohet si padron suprem. Ndërkohë, ministri i jashtëm Maqedonas Nikola Poposki nuk mori pjesë në konferencën e procesit të bashkëpunimit të Evropës juglindore. Përplasja midis Shqipërisë dhe Maqedonisë nisi disa ditë më parë nga Tirana ku mbaj ministeriali rajonal, nga ku kryeministri Edi Rama paralajmëroi Maqedoninë me bllokim të antarësimit në NATO, nëse nuk respektohen të drejtat e pakicës etnike shqiptare dhe nëse nuk zbatohet marrëveshja e Ohrit. Deklarata e ministrit të jashtëm rus Lavrov për situatën në Maqedoni ka ngjallur reagimin edhe të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shkup. Mediat në Maqedoni raportojnë përmes një deklarate se Shtetet e Bashkuara të Amerikës e quajnë absurde pretendimet e Lavrov se Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe po kërkojnë ndërrim të pushtetit në Maqedoni për shkak të rrezimit të interesave të tyre rreth të politikave energjetike. Shtetet e Bashkuara të Amerikës duan paqe dhe stabilitet në Maqedoni si pjesë e qëllimeve tona afatgjata për një Europë të bashkuar në liri dhe në paqe. Qytetarët e Maqedonisë dhe liderët e tyre në shumicë të konsiderueshme e dëshirojnë që të bashkëngjiten Bashkimit Evropian dhe NATO-s, duke ditur se kjo është rruga më e mirë drejt sigurisë dhe prosperitetit të vendit. Ne plotësisht ndajmë të qëllim, thuhet në deklaratën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndërsa qëndrimi i Lavrov ka nxitur dhe reagimin e diplomatëve të tjerë ndërkombëtar. Meqense jemi tek rajoni, vizita e Vučić duket se ka qenë në qëndër të vëmendjes gazetarëve edhe për shkak të prezencës së ministrit Dačić në Tiranë me të njëjtin protokoll që u prit kryeministri Rama në Beograd. Kështu do të pritet kryeministri i parë serb Aleksandar Vučić që do të vijë në Tiranë në datën 27 maj. Vizita zhvillohet në kuadër të samitit të kryeministrave të Organizatës së Bashkëpunimit të Vendeve të Evropës Juglindore. Tirana zyrtare ka nisur përgatitjet për vizitën e Aleksandar Vučić në 27 maj, e para e një kryeministri të Serbisë në Shqipëri. Shefi i qeverisë serbe do të mbërrinë në aeroportin e Rinasit, së bashku me delegacionin dhe një ekip gazetarësh, rreth orës 11 të së mërkurës. Sipas protokollit, kryeministri do të pritet në një ceremoni zyrtare nga homologu shqiptar Edi Rama. Ceremonia do të mbahet në Pallatin e Brigadave. Burime pranë qeverisë tanë se arsyeja është reciprociteti, për shkak se gjatë vizitës së Edi Ramës në 10 nëntor në Beograd, ai u prit në Pallatin Serbska. Bisedimet kok më kok dhe ato dy panshe do t'ia lënë vendin një konference të përbashkët për shtyp të dy kryeministrave, ku sikurse në Beograd nuk do të jetë në gjuhën angleze, por në shqip dhe serbisht. Deri më tani nuk janë konfirmuar autoritetet e tjera të larta të vendit me të cilët do të ketë takim kryeministri i Serbisë. Vet Aleksandar Vučić është shprehur optimist përpara vizitës në vendin ton, ndërkohë edhe ministri i jashtëm serb Ivica Dačić u përpoq të përcillte të njëjtin mesazh për vizitën e shefit të tij në kryeqytetin shqiptar, se do të vijë në Tiranë për të ndërtuar marrëdhënie të mira. Znate što, naši bilateralni odnosi s Albanijom prevazilaze značaj. Mendoj se marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Serbisë nuk kanë rëndësi vetëm për këto dy vende, por edhe për të gjithë rajonin. Ndaj, para së gjithash, pavarësisht nga problemet të ndryshme dhe nga fakti se jo gjithnjë marrëdhënie si fqinj kanë qenë të mira, interesi ynë është që ta zhvillojmë këtë bashkëpunim. Pikërisht për këtë arsye, vizita e kryeministrit Rama në Beograd ishte shumë e dobishme. Po ashtu, jam i sigurt se vizita e kryeministrit Vučić do të jetë me shumë rëndësi, mbi të gjitha për çuarjen përpara të marrëdhënieve mes dy vendeve, por edhe për stabilitetin e rajonit dhe për të ardhmen e Ballkanit Perëndimor. Ka qenë një thirrje interesante që i drejtohej të rinjve, por besoj se duhet kenë vesh të dëgjojnë të gjithë qytetarë shqiptar që janë thirrur në zgjedhjet e 21 qershorit. Marilda Kasaj, çfarë mesazhi përcolli ambasadori e Bashkimit Evropian në Tiranë? Bëj një sytë katër kur të zini kandidatët. Në këtë linjë ka qenë edhe këshilla e ambasadores së Bashkimit Evropian Tiranë Romana Vlauti, i drejtuar maturantëve, që do t'i drejtohen kutive të votimit për herë të parë në zgjedhjet lokale të 21 qershorit, e që kësaj radhe në rang vendi numërohen mbi 140.000 të tillë. Teksa ka theksuar rëndësinë e të rinjve në proceset zgjedhore. Vlauti ka këshilluar të rinj që të njohin më mirë kandidatët, duke shfrytëzuar mjetet e informimit publik, por edhe rrjetin e motorin e kërkimit Google për të njohur profilin e kandidatëve apo edhe programet e tyre elektorale
në mënyrë që pas zgjedhjeve të qershorit, të 21 qershorit lokalet, të zgjedhin kandidatin e duhur që do përfaqësojë interesat e tyre. Deklaratat kanë ardhur pas një aktiviteti organizuar me maturant në kuadër të projektit fushat ndërgjegjësuese për ata që votojnë për herë të parë, ku ka qenë e pranishme edhe kryetaria e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Leftari Luzi, që ka shfrytzuar këtë moment për të bërë edhe ajo një apel të rinjve që ata janë potenciali për të fshirë më në fund nga raportet e OSBE-o Odirit, fjalin që shkruhet se Shqipëria ka probleme me votat familjare apo votat në grup. Detajet i sjell Kronika. Mbi 140.000 të rinj do të drejtohen për herë të parë kutive të votimit në zgjedhjet lokale të 21 qershorit, për të cilët Këshilla e Ambasadores së Bashkimit Evropian në Tiranë, Romana Vlautin, ishte e qartë. Kërkoni të dhënat e kandidatëve në Google para se të zgjidhni për t'u përfaqësuar. This is your freedom to decide. Kjo është zgjidhja juaj, dhe liria për të votuar në mënyrë individuale, pa u ndikuar nga familja. Do ju lutesha të denonconi çdo rast që vërejni se po ju manipulojnë apo tentojnë të blejnë votën. Është shumë e rëndësishme të ushtroni të drejtën e votës pa ju cunguar liritë, sepse kjo është e drejta juaj. Ndaj do ju kërkoja të njiheni më mirë me ata që do të votoni. Mund të kërkoni për kandidatat dhe në Google për të lexuar më shumë për ta dhe programet e tyre, për të zgjedhur më pas atë që ju mendoni se ju përfaqëson më mirë. Në një takim me maturant në shkollën e mesme Arben Broci, ministri Arsimit Lindita Nikolla theksoi rëndësinë e pjesëmarrjes së të rinjve në zgjedhje. Unë nuk e mbaj mend fakt sa herë kam votuar, por atë që mbaj mend është kur kam votuar për herë të parë. Nuk ka gjë më të bukur që ndodh me emocionin e njerëzit kur ushtron për herë të parë këtë të drejtë. Ndërsa kryetare e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Leftari Luzi, u bëri apel të rinjve ta përdorin votën në mënyrë individuale për t'i dhënë mundësi Shqipërisë të largohet nga praktika e votës familjare. Duhet që votimi familjar të mos ekzistojë më, e shkruar në raportet e OSBE Odirit. Gjatë muajve të fundit në shkollat e mesme të kryeqytetit po zbatohet programi fushata e ndërgjegjësimit të votuesve për herë të parë, mundësuar nga Këshilli i Evropës, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, Ministria e Arsimit apo edhe ambasada zviceriane. U denoncua dhe kështu do u bë dhe publik si mega skandali i Laçeve në parlament dje, por ka vazhduar të hulumtojnë sot jo vetëm mediat, ka reaguar dhe kryeministri Rama madje pak më parë. Manjola Hasa, çfarë po ndodh realisht me këtë histori sot? Çfarë ke arritur të zbulosh më shumë me këtë skandal? Mirëmbrëma Ilva. Në fakt, gjithë diskutimi nisi ditën e djeshme në seancë parlamentare, ku opozita denoncoi një mega skandal, sidomos në barnat e rimbursueshme. Ato që quan se vjedhje të ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj në një vlerë prej 1.5 miliard lekësh të barnave të rimbursueshme. Ditën e sotme pati një qëndrim, një deklarat të kryeministrit Rama, ishte i pranishëm gjatë prezantimit programit elektoral nga kandidati Majtë Rion Veliaj, dhe tha se po, në fakt strukturat e ti, antikorupcion pra të qeverisë, kanë zbuluar një skandal të tillë të shëndetësisë. Nuk dha detaje, por tha se pa mëshirë do të luftohet çdo zyrtar dhe çdo ministër që shpërdoron apo abuzon me detyrën. Unë kontaktova me OBSH-n në Shqipëri dhe përfaqësuesja e organizatës botërore të shëndetësisë distancohet dhe thotë që në fakt OBSH nuk mund të bëjë raporte të kësaj natyre apo të ndërmarrë një hetim të mundshëm. Ndërkohë ministri Beqaj nga Lezhë tha se nuk ka një audit në emër të tij, por si çdo sektor tjetër edhe në shëndetësi janë bërë audite. Kronika ju jep më tepër detaje. Kryeministri Edi Rama tha se nëpërmjet auditit është zbuluar një skem korruptive në shëndetësi, për të cilën po hetohet duke lajmëruar luftë pa mëshirë ndaj çdo ministri apo zyrtari abuzues me detyrën. Ne, përmes strukturave tona të antikorrupsionit, kemi zbuluar një histori të tillë. Prokuroria ka marrë padinë tonë dhe e ka të gjithë mbështetjen tonë për të ndëshkuar që të gjithë fajtorët, kushdo qofshin ata. Sepse në Shqipëri, historitë e korrupsionit janë largë sqeni historik i përkathin shkuarës. Askush nuk ka më imunitet politik nëse përfshihet në korrupsion, çka padyshim vlen dhe për ministrat, po qëse ndonjëri e humbet drejtimin e duhur nesër. Për ne korrupsioni është një armik që përmes kujdo që na shfaqet, ne jemi të gatshëm ta luftojmë pa asnjë mëshirë. Për akuzat e opozitës, nga Lezhë, ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj tha se dosja në fjalë është bërë nga Departamenti i Kontrollit pranë qeverisë dhe i ka kaluar prokurorisë për hetim. Nuk ka një akuzë ndaj ministrisë, por ka një raport të strukturave antikorrupsion të qeverisë që po hetojnë korrupsionin e mundshëm edhe në shëndetësi. Qeveria është angazhuar të luftojë korrupsionin çdo fush, përfshirë dhe shëndetësinë. Jemi ne që kemi bërë atë raport kontrolli dhe që kemi përcjellë në prokurori
Unë i kërkoj edhe nga tani prokurisë që bëj një hetim plot, të ndëshkoj këdo, duke të reguar angazhimin tonë që do të vazhdojmë të luftojmë konfliktin e interesit dhe korupcionin në çdo hallë shëndetësisë. OBSH në Shqipëri distancohet nga ky diskutim dhe drejtuesja Ledja Lazari tha se OBSH nuk heton dhe nuk ka përgatitur asnjë raport të tillë. Organizata botërore e shëndetësisë nuk ka mandat, nuk ka autoritet, nuk ka tadgër që të kryejë hetime të tilla. Organizata botërore e shëndetësisë është një agjenci teknike e cila sugjeron qeverive të vendeve anëtare linjat e politikave shëndetësore, harton aktet normative, harton standardet të cilat vendet e ndryshme vendosin të marrin në konsiderat ose jo, zakonisht ata i marrin konsiderat. Ishte ish-kryeministri Sali Berisha që denoncoi skemën e pretenduar të vjedhjes së ilaçeve në vlerën e 5 miliard lekve. Sipas tij skema funksiononte përmes recetave false për ilaçe të rimbursueshme, duke akuzuar drejt për drejt të përfshirë ministrin e shëndetësisë. Ka qenë një mbrëmje e mbushur me fest, me emocione, me ngritje kupe, por më të dhënat më të fundit ja u përcjell në fakt Lendi Tafaj. Çfarë ka ndodhur? Po Iva, mi mbroma, Skënderbeu tashmë është zyrtarisht kampion i Shqipërisë, pasi matematikisht u shpall javën e shkuar me fitoren kundër Flamurtarit. Tashmë edhe në rrugë zyrtare, kjo skuadër është kampionja e kategorisë superiore për të pestin vitrazi, po ndjeki momentin e ngritjes kupës nga ana e kapitenit Shkëmbi, pra një titull historik nuk ka ndodhur asnjëherë që një skuadër shqiptare të fitojë 5 tituj të një pasnjëshëm merita absolute. Ka kjo skuadër që në momentet decisive ditë bënte diferencën aty ku duhet më shumë element rëndësishëm si Shkëmbi, patjetër por portieri Shehi pa harruar edhe element si Berisha të talentuar, Progni, pa një skuadër kompletuar në çdo repart. Tu do të përmend trajnerin Ros Josa, një strateg i vërtet i kësaj skuadre, mori ekipin 3 vite më parë dhe arriti ta nxirrte sërish kampion pa harruar edhe investimet e presidentit Takaj në këtë plan. Sa për statistik, takimi me Vllaznin, një takim festiv ku shkodranët për të respektuar festën ju drejtuan qytetit Korçës, megjithëse takimin sipas kalendarit do ta lunin brenda. Fitoi Skënderbeu me shifat 0-2 me golat Progni dhe Berishës.